Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Në këtë material, do të zbulojmë shenjat që dinë gjithmonë çfarë të thonë. Virgjëresha, të sënduar nga Merkuri, planeti i shpirtit dhe komunikimit, njerëzit me vendosje të Virgjëreshës janë një burim informacioni, këshillash dhe fjalësh të mençura. Së bashku me binjakot, shenjën tjetër të tyre të sënduar nga Merkuri, ata shquhen për inteligjencën e tyre, por falë energjisë praktike të shenjës së tyre tokosore, ata prien të jenë më pak të matur me fjalët e tyre. Në vend që të flasë vetëm për argëtim, një burr virgjëresh do ta përshtatë bisedën e tij për ju dhe nevojat tuaja. Nëse po kërkoni këshilla për karrierën, ata do të trajtojnë datën tuaj të ardhshme si një takim biznesi, duke vendosur afate kohore dhe momente historike për të arritur ëndrat tuaja. Nëse keni nevojë për këshilla për takime, ato do të shndrohen në mënyrë magjike në një terapist marrëdhënies. Sido që të jetë situata, një virgjëresh do t'ju jap gjithmonë përgjigjen perfekte. Mund të mbështeteni tek ata për të mbajtur një pjesë qesharake në bisedën në grup, duke folur gjithashtu për momentet tuaja më të vështira. E vetmi që ju duhet të pranoni është stili i tyre kritik, pasi së bashku me pozitivitetet e tyre, ata gjithmonë mendojnë se kanë të drejtë dhe dinë gjithçka. Peshorja. Nëse keni nevojë për mbështetje, këshilla ose pak butësi në një kohë të vështirë, thirrni një peshore që drejtohet nga Venusi, do të jetë zëri arsyes kur jeta të shkojë keq. Ai përfaqësohet nga peshore, kështu që është shumë i mirë në sigurimin e perspektivës dhe kthimin e gjërave në ekuilibër. Kjo shenjë e ëmbël dhe miqësor do të arrijë edhe disa ditë pas bisedës tuaj të parë për të parë se si po ja kaloni. Peshoret japin këshilla të shkëlqyera në nivel personal për aftësitë e tyre komunikuese, bie në sy në një mjedis grupor. Ata janë diplomatë natyral të zodiakut që do të thotë se i zgjidhin fjalët e tyre me kujdes dhe kanë aftësinë për të zbulur mosmarrveshjet. A ka tension në një takim? Një atmosferë çuditshme në një dhomë në një fest? Një peshore do të bëjë një shaka dhe do të qetësojë të gjithë. Peshqit. Njerëzit me planetën në Peshqit mund të kuptojnë në mënyrë magjike kur jeni të stresuar ose të mërzitur, si një shenjë ujë e sënduar nga Neptuni, planeti dëmshurisë dhe krijimtarisë. Janë të natyrshëm, të dashur, folin mirë dhe thellësisht intuitiv. Edhe sikur ata mund të lexojnë mendjen tuaj dhe të kuptojnë se çfarë po mendoni, ata mund të shikojnë një problem nga jashtë dhe të ofrojnë një perspektivë të re, dhe ata mund të kuptojnë kur keni nevojë për këshillë dhe kur thjesht dëshironi diku për të shfryrë. Peshqit kanë një atmosferë qetësuese, emocionale që do të thotë se ata janë një mik i përsosur për të pasur pranë kur jeni duke kaluar një kohë të vështirë. Ata janë gjithashtu jashtëzakonisht vëzhgues, të prerë dhe simpatik, që do të thotë se ju jeni të garantuar të keni një bisedë argëtuese, pavarësisht nga situata.